Ha. Ma la Leona kanë me qëtë audicione, Leona kanë. A, përshkojmë? Po, po. Përshkojmë. Ani me shku, përshkojmë, vitë shtenën të paren e përshkojmë kismet. I kishalla të kërëni mëretit nuk bim në radarë. Hajde! Tjetëri! Kush a merë në të shqis, dijon Leona kanë a lajtë. Shqis, ka më drejtë, ka... Haj, kukur! Shka, ka ke vesh si spet si kuq, ka ke bonë. Faleminderit në kompliment. E hangsh. Mirëmbrëma, mirë se erdhët edhe ju lutem në një letër njoftim të shkurt. Mirëmbrëma, mirë se ju gjithë... Urna? Një letër njoftim të shkurt. Pa shakrit e naunës, veç ato që e kem, që e kem taun, në shkurt e gaqë e letë njoftim sa e kem të jubën kam dhe tjetër. Haj, kukë ma zhak. Oj ti, oj qurë. Shpëthët ashtu po pëthët një biografi tonën, një CV tonën, kush je, tek je, qka ban, ahan, apena, krejt. A kryte, e falimin dhe herit. Ja, kur gjon, ta kështu. Për kështu në jam beti, amo shkur të më thrasin kimet. E pse? Kaj, ma. E pse thrasin kimet? A, po, se gjithë më në pëk gjon shakime, a di kime gjet, kime bet, kime bet, kime bet, kime bet, bet, kime bet. E tash. E, a po më tregon di mu që atë ka shtu me orë këtu? A, më më shtini. Kur të shtini? I nati vjerës, prej nati të saj marë mjakup zemrën. A për vjerë, a? Ka, ej. O, bëllë mirja pas keba. A të shka, vjerën lem në mund. A ke pregatit të shka fast food shpejt? Fast food? Po, vish, jo piskarës. Pasha një zët veç dë Michelok në i ku pas pram. Haj, ku me të dëzhong në pak të bjomit të kësatit. Haj, makoj ti neunën me këto lakna që shja mund, ku? Edhe dë mantijat par djetë. Oh, mantija ti hangë vetë. E tash, ti zonja a kimet, bet, kimet me bet, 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 bet. Si qysh me të thirë tash? Bet, kimet, bet, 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 kimet, kimet. A jo po më hapshije pak, bre. A mujna me fillu? Pa, jo po më hapshije, hajtë, diska. Oje, bet, net, a? Pa, bet, kimet, bet. E, qa ke zgjedhë për sonde, qëfar kënge? Po, shiqone, për sonde e kam zgjedhur me qenë se une jem rritë në kohën e rock'n'rollit dhe e kam zgjedhë në Rallit! E, cili rokin? Rokin ishin a dyshin? Jo, jo, Ben Bauxi, rock'n'roller, ja, ja. Ah, rock'n'roller. Pa, mund filloj? Me rokin, pa, me fillu. Vesh pak, vesh pak. Ku përshko, ej! Ku përshko? A, ti, e tu me kjo, bravo. E, pregaditon. Bravo, hajde po, fillon. Fillojmë? Qa mu ke ras me shtyu, pak se në ina shtyu? Shtyu? Kare po në toni, hajde ti. A shkoj, maestra! Ata ty, ata ty t'i kujtoj, kune ty, kune ty t'i kujtoj. Tani s'ka, tani s'ka t'i lehen, shute tu, shute tu. Janë si ko të rrushi, qërë si ka atë kushi. Tani s'ka, tani s'ka t'i lehen, shute tu, shute tu. A ka di qka me të buku Qështë të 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 zi A ka di qka me të mdepme Qështë të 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 zi Come on! Stop! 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 Come on! Come on! Come on! Come on! Come on! Ti, bete, kimete, bete, mete, kimete. Bete. Aj, bre. E ke kohë të me thonë, eh? Për mu kalon, edhe pas ke vesh. O, ti. La poq, bada. Faleminderit shumë. O, bete. Jem rekullush për si gjithë mënë. Faleminderit. A ko mund si mund aknuna i kongë që shje si pas fëtyrës tonë? Ha, pas fëtyrës tonë. Si shka fëtyrë për njyre. Si shka për fëtyrë, kështë. Shka për tenit fëtyrës, si shka. A ti për dhe me thot që në katunore, me kënu të katunore. Jo, jo. Uuu, bashu! Hej, hej. O, bet. O, ti. Ajtë nëj kong, një kong që shkëm. Hajtë, shka për pak. Që shkëm për fëtyrë, hajtë. Po, zemra jam se beti di gjitha. Pelon gitarin që të më falti. Qupës? Ke qupës.
Uhu, që e pas kështë përfjesht. Hajde, hajde, krye punën tonë, më shëndet dhe gjenë. Orkestra! Ty që shme thon, gru e re, qik e re, nus e re, shka me thon ty? Që shdu shtum, ndash ben, ndash kimesh, që s'kerin ta djek! Bajt, bajt, bajt! Njëmëre, qëre! Ti për mu nuk kalion, edhe jetë provime dhe ato për vjesht. Qëre, vesh, paske për muzik, po ftyrën e paske për me shtru laminat. Tu që? Laminat, dy gujt, mund! Shko ka dole të shpia, shko u shtrau pak. Jo fitness për shtru e zonin, da shta bon shkengtare, s'di e të i qurë. Shihet ti. Po shihet, bro. Allah hile. Po. A për një me kia? Po, për një me. Këmë e ku njëtë në provim? Urja? Provim një me ta. Po. Me shkima me gëj. Qështë do, qështë të në venen. Kur do shtë dashtë dhe mashororit punës, hajde. Aha. Qa më halë i herë që to? Ti e kalë dhe qefin që tina? Po e pa t'i hova! Uha! A të kajtë e jashtë, bre? Ja, ja, ja. Veç një moment, ju lutëm. Zunja Kimete, Bete Kimete, mundën e mu largu, zotri Sali... E ke kolë, e që tash e ke kolë, bravo. Qëtë sot, lutëm, tjetëri! Tjetëri, tjetëri, tjetëri! Falim derit. Tjetëri! Meret, meret, si me desë për di, kije! Falim derit. Je! Je! Tjetri, tjetri, tjetri! Ajde, tjetri! Tjetri! Valaj, valaj shkon, mua dhe kuqe, hajde tjetri! Se ma prishi tripe, pak! Ajde, vazhdojmë, tjetri! Ka kimer, ej! Ja, ej! He, as për dhejëza? Kër shëti? Lëtërimi. Lëtërimi? Ta. A di me kënu? A shkë nga ki përgatit në i sen? Normal që di me kënu e zonë e në plosh nuk qas. Normal e? Normal. A penin? Ti din vish me kënu, apo? Ja di edhe me këtësye, për më vore të ku. Që shë? Ta. Kënë e kësu kësta.
Na. Ti vish në cërsh për i balkoni. Se ty be habesh, kiti me kësi me qëta kry. Ty edhe vitin tjetët këmë thonë me shkuani e naj. Po kështu shkuani e, po si s'na liberalizun vizat për me shkuani. Ajt, ajt, joli mirë, ke po vjetë hash me dek, mo. Më shumë rikësaj të këllë. Ej, ma përëthen, ma gorë. Ma gorë i vetë në lëllum. Ej, në lëllum. Shkoj ma më shetit të reguon më rëndë. Dë gjë. Ka ki më rëndë? Ta rohë si pa punë Hajde, rekom! Hajde, vi që rekom! Hajde, vi që rekom! Leutrim, Leutrim! Hans! Hajmon! Leutrim! Si adapteri nërkje si vogel, hup! A gjasali qka kje dhe pisonte nuk e di! Qorti qaja tjetra! Qora! Ta qoj tensionin atë për gëtë, po hajde! Po zbret dikur! Leutrim! Leutrim! Zemër për doke është si loqkë? Ta o zemë në shpirët! Ej, ku nga pitu... Unë ka thonë që ke zemër të mi këta! O, Leutrim! Ej! Ajte! Ku nga pitu shpirtive? Ku nga pitu zemër ajo! Ati që në këm famën me të njët, ti nuk flakti nuk! Ane, mirë, po shiko, Leutrim, këto e din që audicioni është për të më dhe i ti je i vogël, po për ty zemër, sot do t'a bëjmë një priashtim! Ha, për ty, më shkoj! Shneta dhe më tjeta? Ja, po t'lejojnë ato. Po t'lejojnë. E di për marrë që dhe trupin që më tha zemër? Shka ke pregatit, Leutrim? Ata ki nevoj me bo preashtimu, në me kënu e tije. Hajde, dhe shka ke pregatit? One e këm pregatit një kongë që është hitë për më shatarët e me, kështë e ma i voglin botin mushim e tjetë. Shkender Hiseni. Vala në zoftë, kë kadrive sili ta ka kojtë njënin e nënës. Ka zhejt ali ti, më shumë si politikë të. Tek i tisi, hajde. Leutrim, hajde vazhdojnë me kongen. Konga është o bëbras. Hajde po vazhdojnë. Hajde. Hajde muzika. Hajde. Palam, palam, pam, pam. Palam, palam, pam, pam. Aj bëbras. Ti të rritu jesh, Hasha në grumbulla, A tu val për mu puna, Hasha në grumbulla, A tu val për mu punan. Param, param, pam, pam, Param, param, pam, pam. Maj po bresh, Ti të rritu jesh, Hasha në grumbulla, A tu val për mu punan, Hasha në grumbulla, A tu val për mu punan. Se gjusë që limoni shok, e ta shkel ku presini. Jam goni shok, goni mlashti. Leutrim, që a kjo tas? Kaja. E vështë dojshë të me kalzu që i këm dojë Gjakub. Ej, o bubret! Ti u bon e bubret i me knu për bubret. E madh. Halloj e vogli. Unë e knejt vogli që të mlejt s'ki nevoj një t'lusat, a në vetë leoni a luan. Këtë gëni vjetrit duhet me ngu. I kanë thonë, vjetrit përden më qënë gë, po fjallem pa. A përde me ngu! Ej! Leutrim! Leutrim për mu zamër kalon e dhe paske... Kalon zamër shmirët! O Leutrim! Lem të mbaroj fjallin dhe rinë fond, edhe paske vesh për muzikë. Pa, dhe ti kam njokën për ditlin dhe njokën për vitri, kire. Hej, o qaherë, ti halloj e ri, hallo shtalbje, shkët e shpija u shtrov paka, më shën në ajsene e hajde këna. Unë e i ri se kur të bërë në maj madhën e do nga mu bo businessmen, zë bërë në këngëtor. Ka dhe më bo? Businessmen! Hajde, Ej, shka koka bo si shtepon këtike. He? Jo, s'jep të lidhar matur për mu lull. Apo, ale. Këma që koka bo.
ju lutem prezantoni kush jeni ju? Kush jam unë, ty Benedi, kush jam unë, kur? Se kam të shkru unë që të... Unë jam Sadik, ja di që ha buk të rjerë në dit, qaj pivis në dark, shkurtoj drum ka jetë qështë qështë Do me thonë, si pas këtyve informacioneve të lidhje me muzikë s'pas ke për t'jollë. Ja, lidhje s'ka ma mo e lidhë unë të qyshë. E po e lidhë, a qa ke bërë, a ke përgatit në isena, për shka e orë këtu vlo? E po, unë e kështu, unë e këmë përgatit një kongë të mirë fillë shype. Qyrë, të shqipa? Po, da jam. Një kongë shype, a shqipe? Po, një kongë shqipe. Një kongë shqipe. Shqipe. I'm going back there. A ne, a mui me dëgju performancën tane? Se doket koke lo, që ta shë qullë këke ardhë. Po, ti se bëllirë, pa më lejtë. Ani, ani. Tu shka bine. Ti ke Sadik, ja? Po, Sadik. Hajde, Sadik. Para mësh, nana, e dy të vajzë me jeti Se të dy admira jeni, nuk kam si sëte E para mësh, nana Sadik! Gjavit! Sadik! Gjavit! Kur thonë Sadik, si që urdoj Gjavit? Okej Sadik! Gjavit! Sadik! Urdoj Gjavit Qa është tu? Qështë këmë glovija me para është nona e para, ku pëllë e nurin? Të dvetë nuria. Qështë të dvetë? Qështë e para nona e para nurijës? Se për nona është e para. Ku e nuria? Të dvetë mëre? Të dvetë, kush për s'krashtu për vjerë e mëmë? Për nuria, ma nona është e para. A ma vishë pak qatë muzikë. E para mështë nuria. E para mështë nona. E para mështë nuria. E para mështë nona. E para mështë nuria. Vishpak, stop, ej, a po mirë në vesh ju cila është e para ta najdi, se vesh ko po na opni. Unë falë vlavjan, kushem ta... Ajo, kushem... Unë falë vlavjan, kushem ta kaveca? Kushme? Kaveca! Kaveca! Ti, a ke shkun shpëretin ata paska këthy ka i tunëve? A tunë është vlavjan se ta kojat nërën? Kune boja kone onën? Ullu. A për një mua me për të shumë? A për një mua me për të shumë? Për një mua me për të shumë? A që që ta di kung fu me që ka toj? Gjavit! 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 Ku se kjo më tëmë? Gjavit si e Gjavit? Miki? Që ka gjimshitit? Po! O, që ka gjimshitit si e? Mi falimiri si e që Gjavit? Mi falimiri! Që ka gjimshitit që i preke drut 3 euro metra, atje të vjekun dur që lak? Po, që ajo vetë Gjavit, po pse erdhe pengove a 5 Sadikin? E ku pengu më thane kultë nuria, qështë nona para nurit lovjam? Nuria, po di që gruja jam e motër, a di sa shumë e du nurin? Nona po nuria... Ma shumë sa one ja! Moj s'harë mërë mutë mërë. Gjavit! Ja ndërpreve njerit ke të knu kongë të bukër Shqipe. Qëfar Shqipe? Ke nuk është Shqipe? Shqipe dhjurë me knu. Aje? A qëka dhe me knu Shqipe? Unë e di një kongë me knu e Qanilis, të manë verë. Aha, e ka fjallën për kongën Qame, të manë kuqe. Epse, të manë verë? Neve është të manë verë, vlovjen. Hajde, Gjavit, hajde. Hajde, beshpak. Orkesa, a ka mundësi më madhonë që atë një notë, po vish kripe dhe biber. Hajde! Tu malë kuqe, moj veli hol, ma bani me zi, ma bani me zon. Që moj belë hon, ma banë me ty, ma banë me dorë, ma banë me ty, ma banë me dorë, kënë prejnë njali në ozorë, ma banë me ty,
ma ban me dor të predja linjo por Shavik Vodilat, ka prani këtuhem a ku të më tako ku, vodhe i ku këtri za dulte brosa për shkollinje Bravo, e të po Shkollinje me në ti me kosh a ku të më tako më lovjem a ku të më më katri farma këtë me thëj që të më katri që kjo Kale, kale, Oj, dashnia jame, aje gjoll Aje gjoll Aje gjoll Aje t'volli sa më ka mor Molli ka mor Ja, ka meni Kërku je dashnia jeme Se i fajn punkje kësa i zemre Kam janë këpat kërku A ka pat me taku Oj, dashnia jeme, a je gjoll A je gjoll A je gjoll E ti molli sa më ka mor Sa ka molli ka mor Se ku je dashnia jeme Se i fajn bujtje sa i zemre Kam jan këpat kërku, a këpat me taku Na ljubë do vjem pak Edhe njo dhe njo Tu më tha po që tim Edhe njo dhe njo Edhe njo për po kom bakshish do vjem Me pos bakshish ta kalli din sa ba Hajde kënej para jurish, hajde kënej Na po dina me kënue edhe shqip Po a dini ju me kënue si me tonen A dini me kënu të lava do vjem Po mor kënoja Hajde urno do vjem për nahor, hajde urno A po do me kënu të lava Po veç a din si na Po si jo, hajde urno Këllë ta mërdhina Hajde urno Jo më dhe vlasnije, po për sa t'i kun aman, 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 aman Po për sa t'i kun aman, aman, a i sote këndem A i sote këndem Nuk kam të këm, nuk kam të këm O juk në me beni hajde Ai son te calci Ai son te calci O fonsien si din sadikun O son te tavava O shumë me naki Shumë me naki Stop Stop A krejti një bota lavat! Ajde, marja kësë uarë për hajnë tjene! Uarë!